Rikthehet procesi gjyqësor kundër 37 të akuzuarve për ngjarjet e Kumanovës të 9 dhe 10 maj të vitit të kaluar. Seanca e parë pas pushimeve u zhvillua me dyer të mbyllura me marrje në pyetje të pjesëtarve të njësive speciale, të cilët në cilësinë e dëshmitarve të mbrojtur ishin thirrur nga pala e akuzës. Nuk dihet nëse kësaj radhe të paraburgosurit kanë qenë të kishtrajtuar për shkak se seanca, po mbahet me dyer të mbyllura. Pala mbrojtësi disa herë ka akuzuar forcat speciale të policisë për kishtrajtimin e të arrestuarve gjatë transportimit të tyre nga burgu deri në gjykatën penale, ku edhe po zhvillohet procesi ndaj tyre për akuzën e veprës penale terrorizëm. Gjatë muajit shtator janë paraqitur të zhvillohen 5 seanca gjyqësore.